5000 lekë të reja është shpërblimi i fund vitit për pensionistët. Të pyetur se sa të kënaqur janë nga ky shpërblim, pensionistët dursak patën rezervat e tyre, duke thënë se është shumë pak dhe pothuajse zero, për shkak se edhe çmimet janë të larta dhe pensionet e ulta. Nga e keqja është një keqje më pak. Dhe më thonë që nuk në zhjithë në i halë kur gjithë e shfarë. Me këto rritë e qmimesh, me këto. Po me gjitha te, do e shtu më që dhe bëjë. Që mund bëjë me të, për që më jëftonë? Që mund bëjë shumë për zëmë zekë? Pak, pak, pak. Jo i mjaftushëm, pensioni i ullët. Qeveria i keqe. Ju e keni marrë? Pa se ka marrë, koma, po të ta marrim. Pa u dha drevet për gjithaj. Pensioni i vogël edhe ai shpërblimi shumë i vogël. Ata qeveritarë sa marrën? E ke pyetur në njerë? Ata marrën miliona në muaj. Ju e keni marrë shpërblimin? E? Jo, nuk e kam marrë. E si janë ato? Asgjë. Asgjë për... Si janë për ne. Atë, jo, zero. Zero. Po e keni marrë? E marrë? Fatë bere qafë zë dashë. Po i që farë? Po nuk del, jo. Nuk del. Një hizgje. Shumë pak. Për këto pensione që kanë njerëzit, është shumë pak. Pa së gjë fare, shkaj e së gjë, s'ma, shkaj e më bërë pensionin, më të këtër hala. Qa të bërë, 5.000 lekë, asë i pullë shushqirake. Po të shihun që e kam pensionin, jo fërë dishat me setarë, edhe të delë, se të shihun asë jam unë, di vetë, jam gujëm pension, a që mi ndekë që bollak, të shihun me aftonë, me pasë të më tërë, po, a ato bre që versë. Të mëshuarit apo pensionistët, kanë qenë në fokus të kronikave tona disa herë, kjo për vetë faktin se mund të konsiderohet si kategori shoqërore e lënë nën hije.